Denigrimi i figurës, po, po më po, se nuk e kam çu për denigrimin e figurës dhe imazhit, se më ka thonë morr. E di, e di, e di, e di. E kam çu për atë gjën tjetër, o vlla, që ka thonë filoni kështu. Po kjo është denigrim, denigrim imazhi, familja, apo. A më kupton që po them, pavarësisht se ato jashtë, opinionistët, e bon ndryshe. Do me balancu i çikë, normalisht. Bravo. Se, si që thënë, se edhe ju keni bërë, dhe pastaj i zarë zi, te i zi, urdhë, dhe, dhe Monika, Monika, tha, që ama mi se lule ke çu. O, sa bukur? Pa të thuja grus time ti që i ka çu lulet. Dashnoreve. Se ku i bi tash? Ti në gruza, mos e Monika tha. E mos e tha Monika, s'ka problem. Po. Se jemi në lojë. Jo pra jo, se jemi në lojë, se s'i kam çu lulet tu. Janë lulet e jashtë. Dhe ti fute një gjë që edhe këtë gjë ti s'e ke pa. Më ka thonë ky. Me më ka thonë ky je shpifës. Kur mos u boft gjëja. Po unë të paktën i dal përpara që nesër pas nesër kur dal, thotë gruaja valla. Minimumi. Çfarë ishte i muhabeti? Ja, ma pse ishte kot. A ishte kot? A më në rregull. Po pse sa thu? Pse s'ke marrë masë se është gjamona e valla. Ka institucionet e i dhe më ja, po më po ta hedh, do vi se naltë, më thot që e më ma, e odhe ti, dhe Arbri që tha e po çohen në Hagë. Nuk ka po çohen në Hagë në Gjermani, vlla. E kupton çfarë po them unë? Po ku ta shpjegojmë këtë tash me me i prajm që nuk di çfarë thosh më parë. Po. Por ama, unë këto t'i them ty, njerëzit i dëgjojnë, e kupton? Dhe dash më japin drejt, dash mos japin drejt, dhe unë prandaj të kam ty tash në këtë moment që të flas qetë, se me këtë flas ashtu. Të flasësh me me jo, jo, s'bën biseda as. Tan një jo. Të flasësh me atë që fle gjumë. Se ai do maj mendjen vetë se është lojë. Po. Apo të flasësh me ta, për shembull. Që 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 ta tani shmë. Ti do t'i kërkosh falje Erikut, se të ka thonë, ça më ka thonë? Ja, e di ky. Po ça pra? Jo, e di ky. Po ha pra çfarë? Çfarë më tha? Se të ka thonë burrë grash. T'i kërkosh unë falje. I kërkove. I kërkove. Edhe unë çfarë bëra? Tash. Atë që këtu të ri. Kur do muhabet të faljesh, mm -hmm. hajde, dalim te cepi, dhe folim më... Urdhë? Kujt t'i kërkoj falje, këtu, që ku jemi në këtu? Gjyq popullore? Ata kam thonë ty? Po, hajde çik. Qa problemi ke? Ke thonë që burrë, Shumë atë që thotë ai. Po. Ke thonë burrë grash. Unë e kam thonë kontekstin këtu. Atëherë, ta fillojmë nga fillimi. Mm. Unë, nëse ti nuk e ke thonë me kontekstin që unë kam, jam burrë i 8 milion grave, mm. ha? Atëherë, që s'e ke thonë në këtë kontekst, atëherë edhe unë, edhe unë nuk e kam thonë në këtë kontekst, por, i thashë.